Të shumë kanë qenë personalitetet që kanë vizituar Shqiprinë në gjatë këti viti, sigurisht që muaj djetor ishte është një muaj i rëndësishëm, pas i përkon edhe me samitin e gjashtë të djetëtorit, ku për një ditë Shqipria u bë kërë qëndra Europos pas u vizitua nga liderët e bashkimit Europian, mes të cilve presidenti e Komisionit Europian Ursula von der Leyen, presidenti kështu e të Europian Charles Michel, presidenti i Fransës Emmanuel Macron i cili vizitoj Shqiprin për her të par, kancelari Gjermanis Olaf Scholz, kreministri Greqis Kiriakos Mitsotakis, kreministri Ungaris Viktor Orban, kreministre Italis për her të par ka vizituar Shqiprin pra Gjorgja Meloni, Kancelari Austris Karl Nehammer, Kriministri Belgjikës Aleksandr Dekru, Presidenti Bulgaris Rumen Radev, Kriministri Koracis Andrej Plenkoviç, Presidenti Qipros Nikos Anastasiadhes, Kriministri Iqekis Petr Fjalla, Kriministra e Dani Markës Mete Frederiksen. Kanë qënë këta pra disa nga personalitetet që e vizituan për në një ditë të vetë me Shqiprim, pra bëjt fjallë për samitin Bashkimi Europian Balkani, përëndimor që mbajtë në Tirana në datën 6 djetëtor, por jo vetëm. Letë shojmë se cilat kanë qënë vizitat e tjera të personaliteteve që kanë qënë në Shqipëri gjatë këti viti. E nisi me muajnë janar, presidenti i Turqis, se ka vizituar Tirana në, në 17 janar të këti viti, pra Recep Tayyip Erdoğan ka qënë në Turqi në, në muajnë janar. Gjeci tej, Jozef Borell, në 15 mars të këti viti, presidenti Komisionit Europian. Shem një tjetër personalitet, ishkruj diplomati amerikani cili vizitoj Tiranën, bëhet fjalë për Mike Pompeo, ka qenë konkretisht në datën 16 maj në vendin tonë. Uh, Charles Michel, ka qenë pra përvece në samitin e 6 djetorit, ka qenë edhe në datën 20 maj, është presidenti Komisionit uh, Europian. Glau Konjufca, kreu i kuvendit Kosovës, i cili ka qënë në datën 7 qërshor, e cimo te. Mike Pence, ishë së vëndës presidenti shteteve të bashkuarat Amerikës, e cili ka vizituar Shqipri në datën 23 qërshor të këti viti. Oliver Varhej, në 14 korrik, presidenti Komisioneri Europian për zgjerimi, në fakt vizitat e Komisionerit Europian janë po të përvitshme, ma dje, edhe më shumë se një her në Shqipri, për dërsa Shqipria dhe vendet të tira të Balkanit përëndimor, vazhdojnë rrugën e tyre drejt integrimit Europian. Këngëtarja një orë me origin Shqiptare Rita Ora ka vizituar vendin tonë në datën 5 shtatorë, Sergio Mattarella, presidenti i italis, ka që tira në Tiranë datën 7 shtator. Gianni Infantino, presidenti i FIFA, ka vizituar Tiranë në datën 29 shtator, e cimëtej, me një tjetër vizitë të rëndësishme, është aktori një orë Amerikan me origjinë shqiptare, Gjim Belushi, cili ka që në datën 20 të të këti viti në Shqipria. Presidenti Azerbajgjanit, Ilham Aljev, ka vizituar Tiranë në datën 15 shtator, nëntor. Kënktarja njohur um, britanike me origin shqiptare, Dua Lipa ka vizituar uh, tiranën për festat e për festat komptare, pra ka qene 28 nëntor, në ditën e pavarësis. Presidenti i Gjermanis ka vizituar në fillim të djetorit që në datën pra një, Frank Walter Steinmeier, ka qene në Shqipëri, E cimo te, atër e kjo është samiti, emra të cilëve unë i përmënda dhe në nisje të këti prezentimi pra, për personalitetet që kanë vizituar Shqiprin, gjasht djetor u zhvillua samiti rëndësishëm në Tiranë, samiti bashkimi Europian, Balkani, përëndimor. Kirakos Mitsotakis, erdi sërish në Shqipri, përveç datës gjasht djetor, ka vizituar zonat minoritare, konkretisht ka qënë në Himarë, në fini që dhe mos boj në mos nga bojnë një tjetër zonë, në datën 22 djetor, kërë i Greqis ka vizituar ato zona për her të par një kërë grek që ka qënë në jugun e vendit. Mirë, kanë qënë këta pra në disa prej personaliteteve të cilët kanë vizituar Shqiprin gjatë këti vitim.